Iarnă, bagă-mă! Hai, dai nu șmeță că am eu surprins pe tine! Biata! Hai, nu șmeță, toată ta să-mi ne fiar! Tângați marierii tigur picturat! Mărie de picturat! Toate pe picturat în bagă! Ești art, ok? Emil, hai de șmeț! Haide, șpit, se dua të të shikoj në sy, e të të them dy fjallë. Po pse nuk më thua njerë dy fjallë, pasaj të më shikosh në sy? Dua të jemi drejt për drejt, po hajde! Po pse, sa i gjatë jetë ti? 78 kg me të fësho! Sikur ta dyja që je numër qiftë. Hajde këtu se ka ardhur një letër, mandat për të bërë deputet dhe të shikon që të shkërë. Nuk dua, po të them, nuk dua, dori mbyllur këtu brënda, dori u i kam për të pirë, falë për deri. A këtë të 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 bësh deputet, dhe të shikon që opcion, sepse, o zotë i maf, të bëmi me shpi, të bësh me zyrë. Po qëfar më ka ardhur mua, qëfar më ka ardhur? Po të ka ardhur një letrë ku të bësh deputet, po të... E kam letrë, falemi deri. Ore, nuk është ashtu letrë që me ndonë ti, po hajde shpet, se së shpeti do kesh zyrën tënde. Qa është zyra? Zyra është një vetë zjej që je ti, po pak me i madhë. Më, sore, u këtu e s'pa mësojnë dopë. Ore, hajde po të them, sepse do jemi të lirë, do bëjmë qëfar të duam ne, do bredhim, hajde shikojë si opcion. Okej, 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 po vi, okej, dale. Hajde shmej. Mirë dita, shoku deputet! Po këpucët pëse nga zgjidhur? I zgjidh gjithmonë të jam i lishëm. Të të lidhën se e bërë deputet? Jo, jo, të lutem, të lutem, të lutem. Ure, shiko, ka ardhur mandati për të bërë deputet. E di, se më plashe, e di. Për të bërë deputet, dhe ti nuk pranam. Pa, ja dhe u bëra deputet, një sekund. Po, pastaj. Si, pastaj? Pastaj, do kesh makinë luksoze, do kesh sekretare, do kesh dashnore. Po, edhe i pata këto, po, pastaj. Si, po, pastaj, do kesh një vilë të bukur, do takosh njërës, do talësh bëthën me popullin, e kuptar? Po, ja dhe i bëra këto, po, pastaj... Pastaj, do rish me kryeministra, me kryeministrin, me ministra, me deputete! Po, ja të rish, nuk më intereson fare, jam shumë i lumë tër këtu brenda, të kam... Të kam ty, miku im, ma je pak mua këtë letrë. Do të marrësh dhe do bësh deputet. Do të marrë, një sekund. Shpëtuam, më në pun. Ta e puzaj. Qëfar bërë, e lakë? Jo, jo, do gja mandatin.